Një ditë më parë, deputeti i Partisë Demokratike i Qarkut Shkodër, Romeo Gurakuqi, deklaroi se 29 nëntori është pushtimi komunist, prandaj kjo ditë nuk mund të quhet dita e çlirimit të vendit. Këto deklarata nuk janë pritur as pak mirë nga organizata e veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare. Zamir Lazani, antari kësaj organizate, deklaron se konkluzionet e tilla janë të pavenda dhe të pavërteta. Sipas tij, deputeti ka gjykimin personal, ndërsa 29 nëntori është zyrtarizimi i fillesës së shtetit shqiptar. Unë do të thosha si deputeti ka mendimin e vet edhe ka gjykimin e tij, si mund ta kenë shumë njerëz në Shqipni, gjithë secili ka objeksionin e tij, por me dalë me konkluzionet të tilla më duket gja e pa vend dhe jo e vërtet. Unë zotin të Romeo i bëj pytin, kur fillon Shqipnia tjetër? Kjo Shqipni si kena sot. Fillesën e saj e ka me 29 nënor, ku u zyrtarizu fillesa e shtetit, që ishte me pikë pytjet mëdhaja që a do tjetë apo të mos do tjetë. Edhe këto hapa që i hodhi lufta nacional shërimtare si bani populli shqiptar, qojnë këtë produkt me të rashëgu 28.000 km katorë si kena sot. Si pas Lazanit, duhet të kemi mirënjohje për dëshmore dhe sakrificin e tyra, mirënjohje për datën 29 nëntor, si ditën e çlirimit. Kjo datë është vendim shtetëror dhe mos respektimi i saj është një turp. Mirënjohja atyne, asaj sakrificit, është ekzistenca e Shqipnisë si kena sot. Edhe t'i ndarojmë, edhe t'i respektojmë, edhe këtë datë. Datën 29 nënorit. Ka një vendim shtetënor për këtë punë, edhe është turp prej autoriteteve që nuk zbatojnë vendimet kushtetuese. Deklaratat Lazani i bëri gjatë aktivitetit të organizuar me rastin e festave kombëtare nga organizata e veteranëve të Lanç. Debati për ditën e çlirimit të Shqipërisë ka ndarë që prej 27 vitesh të majtën dhe të djathtën shqiptare, e para feston në datën 29 dhe e dyta në datën 28 nëntor.